sa dyshim që ne sot do ishim shumë. Pikris në këtë shesh, në këtë vepër të madhe të ndryshimit. Dhe prandaj ka më shumë vlonjatë se në 2017, sepse kam parë se qarë do të thotë ndryshimi. Dhe Edi Rama, i them misis, na bërë një provokim dje, partije, ne vlonjatëve. Na provokoi për se si do e prisnim ne. Harroi poezinë e Ali Aslanit, nuk është se harroi, po e di mirë ai. Vlore re, spartë e vjetër, Shqipëria s'ka më tjetër. Prandaj Vlora, ditë të presë Tiranën, ditë presë djalin e saj, që e ndryshoi faqen këtij qyteti, që bërim të mundur të afus Vlorën në hartën e zhvillimit, të krijojë një nerv të vërtet ekonomik, të bëjë një ndryshim madhështor me gjithë ato investime që janë bërë. Unë fakt po e thoja diku, nëse ka një plan të vërtet Marshall që ka ndodhur me shqiptarët, është investimet në Vlorë, zhvillimin Vlorë. Është plani direkt i kryeministit Rama, i cili ndryshoi faqen e qyteti dhe investoi më shumë se kushdo tjetër në këtë qark. Mjaftojnë të flasin veprat. Flet vepra e lumit Vlorës. Kjo dëshirë ka hershme e kësaj krajine patriotike. Tashmë ajo po bëhet realitet. Flet ky qytet i cili vërtet po bëhet i bukur. Lungomarja, skela, pjesa e vjetër e qytetit, gjithçka tjetër. Flasin të gjitha investimet në energjetik. Flet gjithçka tjetër që njerëzit e prekin dhe Vlorën po e shikojnë më të bukur. Në 30 qershor ne kemi një mundësi. Si vlonjat, për te demokratë dhe socialistë, nuk ka rëndësi kjo. Si vlonjat ti themi falënderit këtij njeriu. Ti japim votën e stabilitetit, votën e zhvillimit. Vota 30 qershorit nuk është thjesht votë për Partinë Socialiste. Është votë për progresin, për stabilitetin, për demokracinë. Prandaj njerëzit e kanë vlerësuar dhan kaq shumë në shesh. Sepse pati njerëz, pati nga ata që humën rrugën e arsyes dhe u munduan ta kthejnë Shqipërinë në vitet e zeza. Por populli nuk gabon dhe është shumë i qartë. Prandaj është kaq shumë në shesh dhe po jep mbështetje më të madhe edhe se në 2017, sepse u prek në sedër. Ju vunë në pikpyetje arritja që ata kanë së bashku, arritja demokratike. Nuk mundet i ta dhunosh i pushtet nga rruga. Dhe prandaj përgjigja jonë duhet jetë masive. Edhe ata që s'na kanë votuar, ju them, dilni, jepni votën pro për stabilitetin dhe të ardhmen e Shqipërisë. Dhe si vlonjat, kur them fshatshë, si vlonjat, ne duhet votojmë Edi Ramën dhe Partinë Socialiste për ato që ka bërë. Dhe ai normalisht do të ndjehet më shumë në borxh. Dhe jam i bindur që të gjithë ne kemi 100 arsye. Ne na akuzojnë nga njerë ta zotrinë që janë të dobët, se nuk është fajon, pse nuk hynë në gara. Thonë që pas kemi ne vjedhim vota, apo i bëjmë vota që s'na takon. Ka një arsye pse votojmë ne, apo e them qartë të gjojnë gjithë demokratët, të gjithë ata që s'na duhet. Ne votojmë se jemi njerëzve të fjalëve të mbajtura, të punëve të bëra, por mbi gjitha. Kemi organizim, kemi objektiva, kemi njerëz, punojmë me njerëzit, dhe nëse do të vish pushtet, kjo është e vetëm mënyrë. Nuk vjet në pushtet, as me bojkot, as me fort. Në pushtet vjet në vota. Dhe ai që është i fort, apo që do të bëhet i fort, të përgatitet dhe të konkuroj me ne. Fatmirësisht, ne edhe për disa vjet, do të jemi partia më e madhe, sepse kemi punuar për njerëzit. Prandaj ju them, mas 30 qershorit, PD, demokrat, LSI-ist, kushdo që t'jen, 30 qershorit nuk vjet në diskutim. Dhe kjo, jo më kot dhe botat demokratike përëndimore në mështet, jo se janë tifoz me Edi Ramën, apo janë tifoz me Partinë Socialiste, po kanë një arsye, sepse duan rregullat e lojës, duan demokracinë, duan stabilitetin dhe nuk lejojnë marrjen e pushtetit me forcë apo shantazhimin nga rruga. Kjo është e vetmja arsye që ata janë në kaun e ligjit, në kaun e drejtësisë. Prandaj në 30 qershor le të dalim masivisht në votime dhe t'i themi pro kësaj zgjidhje, pro stabilitetit dhe pas 30 qershorit jam i bindur që gjithkusht ka nevojë të reflektojë dhe ne do bëjmë reflektimin vonë. Ton, por dhe forcat e tjera politike do të bëjnë reflektimin e tyre. Dhe ata njerëz që u munduan që mbi kushtetutën, të dilni mbi kushtetutën, e kanë marrë mësimin e tyre. Ashtu siç dhe ata që u munduan që të mos bëjnë zgjedhje dhe të marrin pushtetin tavolin, e kanë marrë mësimin e tyre. Ky është mësimi më i madh i 30 qershorit dhe kjo është fal jush që e kuptuat mesazhin dhe na mbështetët për te ndarjeve politike. Dhe së fundi, përpara se të ftoj këtu të dy kandidatët tanë, kandidatin nga Selenica Plum Binaj, kryetarin ton të arshëm bashkisë, një njeri nderuar, dhe më vonë pas ti, Dritan Lelin,
kryetarin që ka qenë pjesë e zhvillimit së bashku me Edi Ramën, duhet të ndihë fjalë, duhet të prek pak në sedër Edi Ramën. Dje tha, Fieri tha, është kryeqyteti i socializme, po është e vërtet, Fieri është një qendër dhe një mbështetje e Partisë Socialiste. Por, Vlora është zemra dhe shpirti i socializme. Kur pulson Vlora, pulson gjithë Shqipëria. Suksese dhe gjithë tre qershor për Tritan Lenin.